një den tjetër është ky është një nga librat 27 hapa të bazë si të nisë një biznes online. Kjo është një trajnim për ata që e mendojnë dhe dëshirojnë që të kenë një biznes online. Kush na ju dëshiron të ketë një biznes online? A ka ndonjëri? Da? Do të biznes, do të jesh punë për tjerë. Mirë, okay. E unë të tregoj ca hapa të thjesht që nuk është kaq e vështirë sa duket për të bërë një biznes. Se disa sa vështirë marrin njerëzit. Po duket kaq e vështirë, gjërat janë shumë të thjeshta, atë unë do të tregoj hapa konkret që vetë i kam bërë. Sepse tek ky libër që tregon 27 hapa bazë, se ti nisi një biznes online, ato do të parë të ndajë me juve. Dhe për ata që duan të trajnojnë edhe fizikisht, po në salla pak më të komode, jo se kjo se është komode, është shumë e bukur, dhe shumë e mirë, por kemi dhe salla në për hotelin e kështu, live in post. Po varet dhe në vendje, po. Sepse në Starovi. Ja, këtu është si në përfilma, këtu është si në përfilma, për Starovi është si në përfilma. Por për ata që duan të trajnohen, domethënë për pjesën që duan të bëjnë sipërmarrje online, të tregojmë sekrete konkrete se si mund të bëhen një sipërmarrje online. Edhe në kosto zero. Një fitim tjetër që do të keni, se kjo ishte fitimi i parë tash për ata që duan të bëjnë agent marketingu, i dyti është do të keni mundësinë që të shisni online minimalja 30 shërbime të ndryshme që ofron platforma e panelit online. Keni një listë që do ta dërgojmë në WhatsApp, për të dhënë WhatsApp. A dhe një listë aty, janë të tjetë shumim, dhe ju e zhitni këtë doni, ndashet e të 30-a, po një reshme nga 2-3 si shumim, sa për të njësë të dhe do të keni të drejta që të shisni të gjitha të shumim. E treta do të keni mundësi të njësni vetë një start-up, 3 mujorë, për biznesin online nga 0 dhe me kosto 0 dhe me ndimin e rëdhaz, se të rëdhaja për këtë është këtë të në ndimoj. Të ndimoj edhe juve, edhe ne. Se kjo është win-win, fito-fito, është të punë. A vetë. E katërta është mundësi për të fituar 100% falas një akademi 3 mujore, që ka vlerë 1260 euro dhe sipas 1000, dhe kjo fillon në 3/3/2023. Pra në 3 mars, do të filloj këtë akademi, unë do të përzgjedh 27 persona në këtë akademi, që do të përfitojnë të akademi 100% falas. Sepse te kjo akademi që ka kuptoni, pse është që vlera? Urla? Jo, ka gozën në tiramit e okay, marrë për të atakuar. Që ta kuptoni pse ka vlera 1260 euro, është mentorimi për 3 muaj, gjithë muaj është 210 euro, do të tonë total 630 euro. Dhe janë 3 trajnime, është një ditëtor, një tretëtor, një katëtëtor, që janë fizikisht në hotele, me fjeti, me ushqim, me trajnim, me gjitha gjërat, me transport, me gjitha të paguara, edhe këtë i paguaj unë. Për ata 27 persona të unë do zgjedh. Por këta duhet jenë agent marketingu të cilët dëshirojnë të bëjnë si për marrës online, ose dëshirojnë të bëjnë menager të sistemi të online, që nuk se ka në një diferencë. Si është diferenca në menager të sistemi të online, edhe si për marrës si online, është si për marrës si online, është pronar, menageri është gjysëm pronar. Kështu që si të duan njerëzit për mos është okay, domethënë nuk është ka problem. E pesta, teoritë e praktikë për ata që duan të mësojnë se si niset një biznes online me kosto monetare zero, vetëm duke investuar kohën e tyre. Kam dëgjuar një sistem ku njerëzit thjesht duke investuar kohën e tyre të mund të realizojnë ëndra të gjitha që ata duan. Dhe e gjashta, mundësi për të marrë pjesë 100% falas në organizime dhe vete të ndryshme, që fizik, që online, që do të zhvillojmë gjatë këtij viti për ekonomisë së treshit, nga Albania Network Global, që është një platformë globale për gjithë profesionistët shqiptarë në gjithë botën, nga Panaj Online edhe CV-ja e studentit. CV-ja e studentit në datën 19 nëntor është lançuar për herë të parë. Dhe për momentin kemi vetëm 2 studenta. Por është në rregull.